qenë pjesë e emisionit juaj, siç është emisioni Familia Jonë. Atëherë, tu pas parasysh që logopedia është shkenca apo profesione e cila merret me parimin, vlerësimin dhe trajtimin e gjitha çrregullimeve apo diagnozave që kanë bënë me aparatin e të folurit, duke përfshirë këto komunikimin verbal, jo verbal, gjuhën ekspresive, gjuhën receptive dhe shumë diagnoza tjera të cilat u përmendën nga profesori Koçka, është shumë e rëndësishme që më ngrit vetëdijësimi dhe ndërgjegjësimi i komunitetit në përgjithësi mbi rëndësinë e profesionit logopedit. Në rast që shohim ndonjë ndryshim ose ndonjë mos zhvillim të duhur tek fëmia, është mirë me u referu tek personi përgjegjës që në rast që në rastin e tillë për diagnozat e logopedisë është profesionisti logopedisë. Kemi fatin që vendi jonë me qenë i me pas mjaftushëm logoped e që gjdo ditë realisht po nxjerrim edhe kuadro të reja që munden me i trajtu gjitha këto çrregullime dhe normalisht me pas një rezultat, një progres sa më të lartë në të ardhmen e tyre. Po, sa është niveli i vendësimit?